një debat konstruktiv është një debat relativ, i mirë organizuar, ku palët mirë kuptohen, efektiv dhe frymëzues, me një përfundim të suksesshëm. Argumentave, informacioneve dhe fakteve, në shpirë të përfundimeve që ndikojnë të formimin tonë social, intelektual dhe edukues. Faleminderit. Vazhdojmë me prezantimin e grupit të tretë. Një debat destruktiv. Një debat destruktiv është debat i pastrukturuar, në të cilin përdoren fjalorit bioetik, qëllën në tonë të ashpra, dhe në të gjitha nuk ka rinë përmbushen e qëllimit të rastat të debat. Në një debat të mirë strukturuar dhe të përfshijshëm elementet si drejtuesi i debatit apo dhe debatuesit, fakta, argumenta dhe replika, fatos, një koncept të caktuar, rregulla etikore dhe mendimi kritik, si dhe në fund të